Rikthehemi në studio dhe ishim pikërisht tek çështja e limiteve, e kufive midis teknologjisë dhe përdorimit të saj për njerëzit dhe te një marrëdhënie e ndërsjellë që nesër teknologjia mund të kjo është një çështje shumë e madhe sepse për shembull sot po rrezikohet që të klonohen njerëzit. Roboti do zëvendësojë njeriu se është roboti inteligjent. Kështu që e libri juaj hap një fush diskutimi shumë të madhe për të ardhmen e njerëzit. Pikërisht pra, kemi dëgjuar lajme për prodhimin ushtarë teknologjik kështu me radh, gjitha, domthonë romani vjen në një moment, ndoshta është fillimi i një trajtimi të kësaj teme, dhe ndoshta dikush tjetër... Si po hymë brënda në këtë erë. Pikërisht, dikush tjetër ndoshta do të trajtojnë një mënyrë edhe më të përsosur. Unë thjesht... Jo, po kjo s'ka... Tërhoqa vëmendjen, nëse edhe në Kopertin jam përpjekur të jap një mesazh, më them që Kopertina është... A, flasim pak për numrin 12, se ju kështu hapë libri juaj me 12. Do të vitë tek numri 12, desha të flas pak për Kopertinën nëse kamera mund ta afroj. Kamera besoj që po e afron dhe po e shikon. Kopertinën e kam bërë vetë, sepse kam kaluar disa format saj, po kam dashur që edhe në përmjet Kopertinës të jap një mesaj. Këtu kemi... Nëse në ndimon... Po jo, kamera po e fokuson, po? Këtu, romani, Kopertina ka dy pjesë. Ka dy pjesë. Në pjesën e poshtme, janë disa që duke si shgaravina, por në fakt kjo është një foto që unë e kam bërë në Itali, tek balkoni i Gjulietës dhe Romeos. Kur shkon për tek balkoni Romeos dhe Gjulietës, i ke në të dy anët këto të shkruar, dhe kur njerëzit shprehin dashuri, fjalë, përkushtime, kujtoj njerëz të tyre dashurit e ty. A dhe kjo duke të tashmë si një dekorat? Janë përgjithsi firma shënimit të njerëzve që e shprehin dashurin e tyre, por si cila në vetë vete, gjdo firmë, gjdo germë, ka një roman, ka një histori. Ka një histori mbrapa. Mbrapa, ka një histori mbrapa. Këtu keni dhe një sy. Kurse këtu fillon dhe shkëputet dhe është syri. Ky është Facebooku në fakt, që shikon për te ka ardhmja. Pra ne vim nga një komunikim tradicional dhe po shkojmë drejt një komunikimi të ri. Dhe syri shikon për para, shikon Facebookun dhe gjithë debati është midis dy niveleve të komunikimit. Dhe 12-a është një numër jo krejt rastësor të romani, është një numër që më kanë ndihmuar jashtëzakonisht shumë për ta kopësitur, themi, edhe për... Po, për t'i dhënë gjithsuazën romani. Gjithsuazën, dhe do më thënjen. 12-a është edhe simbolika e si thosh numrit të jetës. Mund t'a shpjegojmë pak? Numri 12 është... Numri, jo thjesht numri planeteve, por 12 është edhe gjysma, nënkupton gjysmën të romani, gjysma e ditës dhe gjysma e natës. Gjysma e 24 orësh. Dhe në roman ka kuptimin e gjysmës e komunikimit virtual dhe komunikimit real, një njeri ndarë në dy pjesë, i cili përplotësohet kur këto dy gjysma bënë bashkë, dhe edhe kapituit janë, edhe romani ka gjithsej 12 kapituit, pra janë 12 ciklet e vitit, edhe është një viti plot në fakt, edhe nga fillimi dhe në mbarim nga ti libri ka, edhe si jetë të tijen ka 12 muaj, por edhe si kapituit janë 12 kapituit, dhe sjellja drejt rreth numrit 12, është edhe një truk, në fillimin letrar, është edhe një truk, por pastaj më kanë ndihmuar edhe për të krijuar edhe atë pjesën mistike të librit, ato korridoret mistike që më shërbenin për të tërhequr lexuesin. Sidomos në kapitullin e parë, ju keni një hyrje tepër mistike të librit, dhe simbolike, me metafora. Kam vënë re se ju jeni shumë i tërhequr nga simbolika e numrave. Është një pasion i juaj, ju e ndiqni? Në përgjithësi një jetën tuaj, jo vetëm në libër? Jo dhe aqë, nuk jam shumë i dhënë pas numrave, këte herë dhe më shërbeu, por pejzajët më impresionojnë dhe gjithmonë kërkoj të ja për formë njërzore, dhe reliefet kryesisht më ndihmojnë shumë për të kryuar figura
të cilat nga kënd vështrimit të ndryshme, dikush nuk mund t'i shikoj. Për shembull? Për shembull, po tregoj një sekret për teleshikuesit. Të gjithë kanë udhëtuar nga Prizreni për në Malin Shar. Zakonisht shkojnë për restorantet, shkojnë. Dhe unë duke kërkuar simbolika, kam parë nëse je në restorant Shari lart, jo në lartësinë farë, por në resortin Shar, dhe he syt nga malet, do shikohet se do ravizohet koka e një njeriu. Është një njeri i shtrirë, aq i qartë sa nganjëherë bëhet e frikshme. Duket si një njeri i shtrirë, është reliefi me të gjithë, i majave. Me të gjithë elementet, me syt, me qerpikët, me hundën, me buzën, me çdo gjë. Dhe atë e kam parë në një natë me hën, kur u thoja bashkë me familjen time, sepse unë u thoja nga Tirana për në Shkup. Për në Shkup. Dhe në moment ndalova dhe shikova vërtet një gati një njëri të shtrirë dhe... Në për masa gjigande. Po, dhe ju them familjes time, shikojë një njëri dhe ata po shikoni shumë lartë, dhe shulluni dhe shikoni më poshtë dhe shikoni relievin, dhe kur e panë edhe ata u habitën. Dhe që nga i moment të gjithë njerëzve që ju kam treguar, nga ajo pikë shikimi, kanë parë që e gjejnë dhe janë mërkulluar, kanë bërë foto. Pra, mjafton se si e shikon natyrë, dhe më thonë, është këndë vështrimë. Po, ju i kërkoni dimensionit të tjera imajit. Përpichem të... është imaginata juaj. Përpichem të bëj natyren, të bëj timen, të bëj njërzore, të duket që kam një loj interference me natyren. Ju e kërkoni këtë dhe të realiteti virtual, jo vetëm ke natyra që është eksistencial. Po, po. Të rikëthemi dhe njerë të era digitale, se kur lexova librin, po të gjithë jemi të interesuar sot se çfarë po ndodh me këtë. Madje edhe fenomene politike kanë ndodhur për shkak të Facebookut, si pranvera arabe. Po. E gjitha këto kanë ndodhur revolucione për shkak të një kontakti të menjëhershëm që bëjnë njerëzit me njëri tjetrin. Po. Ishte mirë apo keq, kjo është çështje pastaj nga analistët për të parë, po fakti është. Dhe ka dhe debate shumë të mëdha, dhe midis sot filozofëve, sociologëve, dhe ka arritur që ata thonë që ndoshta realiteti virtual ndonjëherë e dobëson vëmendjen tonë, dobëson ndjeshmërinë tonë, imagjinatën, perceptimet. Të gjitha këto ndoshta nga shpejtësia, nga dhënia informacionit të madh, po jo të thelluar. Nuk e dim ku po shkojmë, thot Pietro Montana, që është një nga filozofët më të mëdhenj sot të Italisë, thot do bëhemi më të zgjuar apo do bëhemi më budallënj. Për shkak të erës digitale, në këta akoma nuk e gjykojmë dot dhe nuk e vlerësojmë dot, por ky është një fakt real dhe shumë interesant. Dhe më pëlqen që këtë debat në sot e kemi, a dhe ai Google-in e quan realitet i shtuar. Pikërisht. Dhe është një realitet shumë i madh, tash i bota është zmadhuar dhe të shumë fishuar. Është si syri magjik që shikon gjithçka. Gjithçka ose si teleskopi. Që kapi planetin. Që ka planet, shikon pa fund. Edhe ky syri që ashtu është një sy që shikon. Në fakt, nuk është thjesht komunikimi që më shqetëson, por është edhe ajo që njeriu për shkak të globalizmit edhe për shkak të sjelljes së botës në përgjithësi brenda afër vetes, për shkak mjafton një klik. Dhe ti je në Japoni? Dhe shikon çfarë do. Për shkak të gati bësh dembelosesh për të mos shkuar në vendet që i ke ndrruar. Si i shikon aty? Sepse i shikon më një herë aty, mjafton në video të i shikon aty gjithçka. Por në botën e internetit sot ka edhe gjëra që janë shumë të dëmshme. Qoftë qasja e hershme e fëmijëve ndaj çështjeve erotike dhe pjekjes seksuale, por ashtu edhe qasja e njerëzve të dëshpëruar ndaj grupeve radikale dhe grupeve të rrezikshme. Kjo ka qenë një efekt direkt. Efekte të cilat kanë ndikuar, disa i quajnë shpëlarje truri, por në një farë mënyrë ato ndikojnë, sepse shikojnë video të cilat janë edhe të manipuluara teknologjikisht edhe, por në momentin që dikush i shikon një pafajshëm ose një... Mund të montazhuar, a mund të montazhuar, i shikon dhe i merë për të vërteta. Komentet që bënë bita, mund të marrë të vërteta. Mund të kryon edhe website-it të pa vërteta me materiale që vërtet mund të jetë shumë abuzive. Pra, kjo është një rezik shumë i madhë. Në që se deri dje qytetari shqiptar, apo i një kombi tjetër, që rëndësi ka, kishe një
limit edhe geografik, por edhe një limit të komunikimit me të tjerët. Sot nuk ka më limite, edhe për shkak të gjuhës, në Shqipëri, por rritet një brez i ri, i cili minimalisht e flet anglishtën dhe kupton anglisht. Ose të paktën e përdor mirë. Për të kuptuar edhe lojrat, për të kuptuar edhe videot, për të kuptuar çdo gjë tjetër. Po bëhen të gjuhësh njerëzit. Po përpiqet të njohin patjetër anglishtën. Edhe nëse mësuesi edhe mësuesja i kërkon të mësojë anglisht, ai e mëson më mirë vet për interesat e tij, për të gjetur rrugën e komunikimit me botën. Sesa si metodë didaktike. Pra, ne jemi të gati të edhe aq vetëm jemi përballë një majora trysnie të kaq të madhe globale, siç kemi edhe favorin për të komunikuar me të tjerë, për ta patur edhe për ta ndjer botën më të afërt. Pra, ne duhet të përgatitemi si shoqëri dhe si kom, duke qenë se shqiptarët janë një kom i vjetër, por që ka mbjetuar në mijë vjeçar, por tani është një moment shumë interesant, ku gjuha Shqipe, kultura Shqipe, duket shumë e vogël në raport me kulturat të tjera, dhe shikojmë të rinë se sa kanë vëmendje ndaj traditës, kulturës tonë, dhe asaj çfarë prodhohet në përditshmëri, në botën virtuale. Pra, që nga këngëtarët më të famshëm... Është një fenomen i pashmangshëm këtu. Pikërisht, pra, është një fenomen i pashmangshëm. Prandaj mendoj që sociologët, politikanët, njerëzit që hartojnë tekstet edhe kurrikulat universitare, po ndoshta edhe të shkollave të mesme dhe fillore, të marrin në konsiderat këtë sfidë të ballafaçimit ton me botën, e cila nuk është sfidë negative, por është sfidë pozitive, por brenda pozitivitetit vet ka, për shembull, njerëzit kanë nevojë të hanë ëmbëlsira, por nëse ne abuzojmë ëmbëlsira, të më çfarë do lloj ushqimi që të abuzojmë, do të psojmë dëme. Pra, çdo gjë ka një kufi. Kërkon dhe disa gjëra që janë tepër praktike, për shembull, kërkon një legjislacion të ri që nuk është përfytyruar më përpara, se ne bëjmë legjislacionin për ta zënë mediat televizive. Dhe standardizojmë me legjislacionin e gjithë Europës, që si do jenë frekuencat, çfarë masash edhe etike duhet ketë në emisionet për fëmijë apo për të rritur, kur jepet filmi erotik, jepet në orë të vona, nuk jepet në orën 6, megjithëse televizionet, shumë nga televizionet tona e shkelin këto oraret, megjithëse në ligjë është, megjithatë ka një legjislacion. Se si do rregullohet legjislacioni i internetit, botror, kjo është një pyetje shumë e madhe. Ka disa vende që përpiqen ta kufizojnë. Ndoshta është e pamundur. Kina, Turqia kanë përposhtë. Është e pamundur ta kufizojnë sepse ne jemi një shoqëri e hapur, një shoqëri demokratike dhe prandaj them që sfida jonë është me zhvillimin, nuk është. Jo, po shoqëria e demokratike vë rregulla, po teknikisht interneti është akoma i pa eksploruar se si ti mund të afiltrosh një informacion që nuk duhet të hyjë, se këtu mund shkerës dhe drejtat e njeriut, është një gatres shumë e madhe. Është një cikl i mbyllur, për shembull njerëzit që lexojnë më pak, kanë shpenzojnë më shumë kohë në internet. Patjetër. Dhe mendojnë që duke patur qasje në internet, duke gjetur zgjidhje në moment në internet, mendojnë që edhe bën të zgjuar. Në fakt, për mendimin tim, i topit inteligjencë. Është momenti që ai është duke përdorur nga interneti dhe jo duke, sepse edhe ato që për shembull nëse të duhet një informacion për një çështje të caktuar ose një konsult për një çështje të caktuar dhe i referohesh internetit, ne harrojmë që ai që e ka shkruar dhe e ka hedhur në internet është një njerëz që e ka krijuar këtë produkt bazuar mbi studime të caktuara. Ta lëm për një çast gjithë këto që diskutuam që ishte shumë interesante. Edhe do doja të ngacmoja pak përvojën tuaj diplomatike. Keni qenë në ambasadë, ambasador në Maqedoni dhe në Kosovë, keni përfaqësuar Shqipërinë. Dhe them, si ka lidhet diplomacia me shkrimtarin? Se ka shumë shkrimtarë dhe në botë, edhe në Shqipëri që kanë qenë dhe diplomat. Ka një enë komunikuese midis dy profesioneve, ose në dimon? Në fakt, çdo, ne dim që në historinë e letërsisë ka shumë shkrimtarë që nuk vinë domosdo nga shkollat e letërsisë, ashtu siç ka edhe shumë gazetarë që nuk vinë nga shkolla e gazetarisë. Natyrisht, përvoja ime ka qenë një përvojë specifike për shkak se kam qenë në atë që mund të quhet mahalla shqiptare. Dhe
Në trevat shqiptare, si e themi. Në trevat shqiptare dhe një rajon i mbushur me shumë histori, ekstremisht... Edhe me shumë problematika në moment. Me shumë problematika, me emocione shumë të forta, me ngjarje shumë pikante që lënë shumë gjurmë në mendjen dhe shpirtin e njeriut. Në Kosovë isha në periudhën e vitit 2005-2009, një periudhë të ndryshime shumë të mëdha, dhe mund ta quaj periudhën e pozitivizmit dhe optimizmit, sepse gjithë njerëzit pavarësisht plagëve të luftës shpresonin edhe mezi prisin pavarësinë e Kosovës. Dhe ajo është një ngjarje që ndodhi para syve tanë dhe ajo është një moment shumë i rëndësishëm në jetën time. Që ju kishit fatin të ishit atje. Kur isha në Kosovë edhe për shkak të protokollit që u përcaktua që mos të kishte profesorë nga shtetet kryetar shtetësh, po të ishte në nivel profesorësisht diplomatik. Dhe në momentin që unë kam qenë në sallë në shpallin e pavarësisë së Kosovës, instinktivisht bëja një paralele me atë çfarë ndodhi në Vlorë me shpallin e pavarësisë së Shqipërisë. Dhe thoja si ka mundësi që unë që jam rritur me idenë që pavarësia për gjithë shqiptarët është shpallur në Vlorë, tani po përjetoj një pavarësi të dytë të shqiptarëve, por me një pozicion me vend tjetër gjeografik siç ishte Prishtina. Për fat të keq, po na mbaron koha me këtë bisedë kaq interesante dhe që do doja të bëja pyetje të tjera. Faleminderit. Një pyetje të fundit. E fillua me poezi, do ta mbylli me poezi. Mendoni që gjithnjë do shkruani poezi pavarësisht nga proza? Proza është një ushtrim që edhe i pranon disa gabime, disa lëshime. Poezia nuk i pranon. Kurse për mua poezia është ushtrimi më i vështirë, por është gjë më e bukur, e cilë nëse poezia vjen natyrshëm dhe nuk ka tendencë për t'i ngjarë dikujt, dhe duhet të falenderoj me këtë rast një nga mbështetësit e mi, i cili më inkurajoi për ta vazhduar në jetë letërsinë, është Dritora Golli, i cili pati durimin në vitin 87 të lexonte poezitë e mia dhe të lexonte jo të shkruara, të daktilografuara në fakt, po të shkruara me dorë, u përpoqa mjaft të shkruaj. Ashtu shkruaj atëherë. Por do të shoh, do bëj provën e dytë me një vëllim të plot që do ta prezantojmë së shpejti. Faleminderit që erdhët në studio. Shpresoj të takojmë përsëri me botimin e vëllimit të dytë poetik ose me ndonjë roman tjetër, po do të jemi gjithnjë në... Dhe ju uroj sukses të madh me librat tuaja. Faleminderit për ftesën dhe mundësinë që më dhatë. Mirupafshim dhe në takime të tjera. Faleminderit.